si e ndërmorët një nismë të tillë për më tepër në këtë situatë kaq të vështirë krize? Nisma u morë fillimisht nga interesimi, nga kërkesa edhe dukshme për dhe heshtur e klientëve që ishim sa më afër detit. Të gjithë thonë që si nuk keni lokal afër detit, sidomos për periudhën e verës, por këtu edhe dimri prapë është i bukur. Duke qenë që pak nga pak kohë, po nëse kemi 6-7 muaj kemi me diell. Dëshira ishte të kemi një dy kitarët, siç është dy kitarët që kemi atje, po me të njëjtën pak a shumë me të njëjtën menu, me çmimet do jemi pak më të lirë, duke qenë se këtu jemi break date, por do ta quajmë dy kitarët Arom Det. Ti jet pak më të cilësuar nga dy kitarët që kemi atje. Duke qenë që quhet dy kitarët, do kemi edhe muzik live. Po bëjmë ndoshta sikurse mund ta shihni në fund problem kandin e muzikës live, këtu ka nevojë akoma për punime. Por do ketë një ndryshim shumë të madh nga lokali ku jemi sot. Për arsye se këtu ka hapësira më shumë, këtu ka disa salla, është në qoftë se patësh një sallë që është salla e parë, që është salla më dimrore, dhe pak më serioze është salla që parashikohet me tavolinë trumullakte të veshura, që mund të jetë për ceremoni, për evente të ndryshme familjare, shoqërore etj. Etj. Është salla atje. Njëkohësisht dy sallat duke bashku me këtë tjetër sallat hapen, dhe sidomos në kohën kur nuk është dimër, në kohë pranverë deri në vjeshtë, mund të përdoren të dyja sallat më dhaje bashkë, qoftë si restoran, po qoftë edhe për eventet që mund të jenë siç tham. Pasi kemi dy sallat tjera që është salla e parë e jashtme, është sallë për bar, dikush mund të tentojë të ta përdorë në restoran, mund të kritë kërkesa nga klientët, dhe salla e fundit fare, ajo që është poshtë fare breakdate-it, që aty ka edhe pak vend për plazh, ka mundësi për bar, për disa shezlonje. Po e hap në një kohë kur flitet kaq shumë për distancimin social, për ruajtjen e distancave, për masat mbrojtëse e të tjera me radhë. Si e parashikon këtë sezon dhe çfarë masash kanë marrë punonjësit për të ruajtur si shëndetin e tyre ashtu edhe të klientelës? Të them të drejtën, kjo është thikë me dy presa, sepse në një kuptim, ky moment i pandemisë, momenti që duhet të jemi distancë sociale e tjerë, është mirë në këtë lokal që ka mundësi hapësirësh. Gjë që nuk e kemi këtë lokal e tjetër. Atje mund të rinë shumë pak njerëz me këtë distancë që janë përcaktuar. Për sa i përket dezinfektimit, për sa i përket higjienës personale të personelit tonën, për kontrollet e tjera kemi marr masat. Besoj kemi dhënë shembull ndër vitin e 16 vjet që ka dy kitarë që jemi në gjendje, kemi higjienë maksimale, edhe personale, por edhe për të tjerë dhe besoj që do ta superojmë këtë moment me sukses. Si e parashikon këtë sezon tani dhe lokalin e ri, duke qenë se e hap dhe në një periudhë që parashikohet të jetë si fillimi i sezonit turistik? Këtu patjetër që ne do kemi mundësinë dhe ju do ta shihni në të ardhmen, do bëhen shumë evente, do bëhen evente qoftë besoj firmash shtetërore, shoqërore, familjare, por kjo i përkasin të ardhmes. Sidoqoftë me pak frikë, po jemi optimistë. Më vjen mirë që jeni optimist, por desha t'ju pyesja edhe lidhur me faktin që qeveria tani për tani ka lënë si afat të fundit për ushtrimin e aktivitetit orën 17:30. Si e shikoni këtë? Punosh deri në orën 17:30, do të thonë që ti nuk arrin dot me punën që bën, vetëm se do punoj pak bare dhe pak drega, që të përballosh shpenzimet e personelit, që shpenzim personelit për barin, për restorantin, plus shpenzimet dritë, ujë, qeratë, TVSH, tatime, etj. Janë të vështirë të përballojmë të moment. Por shpresojmë që gjërat do ndryshojnë në favorin tonë shpejt. Ju uroj shumë sukses në biznesin tuaj të ri. Ale, ju falenderoj dhe unë dhe ju uroj gjithë mirat me shumë respekt për Durrës Lajm. Ju uroj të keni suksese.